këtyre vitëve më parë. Dhe kjo është diçka që e kritikoi edhe Kongresi, Progress Reporti. Po pse opozita këtu duhet ndalet? Në fund të fundit këto mua më përcjellin mesazhin që Partia Socialiste është aq e organizuar sa futet në çdo familje. Opozita në retorikën e saj dhe në sistemimin e saj të brendshëm ka ngelur te komunisti jo komunist, të përndjekur jo të përndjekur, dhe çfarë bën ti për të kontrolluar territorin? Si e ti e organizuar? Dhe pse nuk i ke ti këto burime njerëzore që ti bësh këto punë? Dhe gjithçka fillon dhe mbaron tek fryma. Nuk kryuam dot frym. Dhe këtu nuk ka asnjë për të pra e kam thënë dhe vazhdoj ta them, më shumë në siklet. Kur unë vije flas për probleme brenda opozitës, jam unë që kam qenë një bashkëpunëtor i Zotit Berisha. Ai ka qenë kryeministër, unë kam shërbyer si ministër. Ai ka qenë kryetari i partisë, unë kam shërbyer si kryetari i Partisë Demokratike të Durrësit dhe kryetari i grupit politik për qarkun e Durrësit. Po. Dhe në mënyrë të padiskutueshme, Zoti Berisha ka shërbyer për të paktën 13 vite si drejtues i qendrës djathtë, 5 vite shërbeu si president dhe 8 vjet shërbeu si kryeministër. Dhe për mua që mbaj fanellën e djathtë, jam i prirur të shikoj anët pozitive. Investimet në infrastrukturë, liberalizimi i vizave, gjitha të tjerët mund të shikojnë anët negative që kanë ekzistuar. Dhe kjo do të thotë që në historinë politike 13 vite zotërit kemi pasur të parë. Dhe të jemi mirënjohës, sikurse duhet të jesh mirënjohës sakrificës demokratëve. Vjen një moment që e kërkon koha dhe nuk është dramë që të bësh një hap mbrapa. Dhe nuk jam nga ata që hyjnë në kontradiktë tik. Jo. Është i domosdoshëm brenda harkut opozitar. Është i domosdoshëm jo sepse më pëlqen apo nuk pëlqen mua. Por jo si është evidenca e 14 majit, është evidenca 6 marsit, që në këtë trenin opozitar duhet të ketë një vend të rëndësishëm. Në mënyrë të padiskutueshme, sepse ka një farë mbështetje. Por unë nuk e pranoj dot, nuk mund ta blej dot nga pikpamja e teorive politike, atë që më thon mua të votohet. Ja thash, nuk ka nevojë fare të votohet Zoti Berisha për vot besim. Në atë pishinën e 500.000 votave është i pa konkurushëm. Dhe këto janë fenomene që është turp që na impostojnë ne në logjikën e vendeve afrikane. Vite më parë Këshilli i Evropës u detyrua të nxirrte një dokument shumë të rëndësishëm për kufizimin e mandateve në vendet afrikane. Po si kush mund ta konkuroj brenda Berishën brenda Partisë Demokratike? 5 vjet gjithkohës kryetar partie, ish president, ish kryeministër. Me një media syri të vë që i shkon nga mbrapa, si mund ta konkuroj Ferdinandi dhe Ferdinandet e tjerë, bie fjala. Ose Basha. Është një garë, qofse ne flasim për garë të drejtë të barabartë, këtu është komplete pa drejtë dhe pa barabartë. Sepse investimi që është bërë për këtë e nxjerr në pozicion pa barabartë. Dhe kufizimi mandateve është vendosur se i pa konkurueshëm është këtu, po i kanë pa konkurueshëm është në shumë vende afrikane, i pa konkurueshëm është në çdo vend evropian, një njerëz që ka këto kapacitete, që ja ka dhënë investimet e shkuarës. Dhe prandaj kanë vendosur kufizimin e mandateve dhe bëhet një gjë e domosdoshme sot, pra është një aktor shumë i rëndësishëm, por nuk ka përcen dot mbi 500.000 vota. Dhe problemi i opozitës sot është si të ngrihet mbi 500.000 vota. Ai duhet të jetë pjesë e procesit, por në krye e provua me 6 mars, në krye e provua me 14 maj, dhe çfarë do bëjmë? E duam fort, e kemi pasur lider, po më fort duam Shqipërinë dhe Partinë Demokratike që të bëhet forcë konkurruese. Publicitet dhe rikthehemi më njëherë.